Ju beratset ngelët duke bërë reklama, mirë që ju del koha, emigrant jemi dhe ne. Mm. Mirëmëngjesi njerëz, si mu gllit sot. Po mirë, me beratset ça ke ti? Pse ti e bezdis ato bëjnë reklamë? E kam punë, Minoku, e kam punë, gjithsesi, edhe në qoftë se bëjnë reklama. Ty, ku të qëndron muhabeti? Unë nuk e di nga je ti, bëj dhe ti reklamë, gjej dhe kohë për Meqenëse që janë kërke në emigrim. Ti ke hallin si gjejmë ne kohën, apo pse jemi nga Berati dhe bëjmë reklama? Se dy qëndrojnë gjërat këtu. Ti e bezdi që Beratset japin reklama? E, ka, qysh e thonë këta italian, la gelosia una brutta bestia. E si. Ciao, të uroj një ditë bukur.